Komiteti për politike e financa ka mbajtur sot mbledhjen e rregullt në të cilën u diskutua për planin e banimet, vendimin për rregullim të varrezave si dhe raporti financiar janar-mars 2023. Drejtori Pronos Gjeodezis dhe Kadastrit Sabri Murseli tregoi se po propozojnë që të rritet pagesa e shërbimeve funerale për 20 euro. Ne propozojmë vendim ku të bëj me pagesën e shërbimeve të varrimit, që është miratuar 2016 në ndryshim 2019. Prapë kena pranuar një kërkesë nga Bashkësia Islame, e cila ka kërkuar që të ngritet shërbimi i varrimit nga 250 në 300. Mirë, po për shkak të kufizimeve buxhetore, ne si ekzekutiv kemi propozuar që të ngritet për 20 euro shërbimi i varrimit për të gjithë qytetarët e komunës Ferizajt, ndërsa për sa i përket varrezave të reja të qytetit, të përfshihet edhe vendosja gurit prej mermeri në varrezat ekzistuese, të cilat janë përfunduar, edhe për varrezat e reja që janë në bllokun e dytë. Për periudhën kohore prej një viti, apo deri në përfundim të këtij bloku, në mënyrë që të krijohet modeli për gjithë pjesën tjetër të varrezave, apo të vendoset një rend. Andaj, çmimi prej 150 euro për sasinë nguri është çmim i arsyeshëm, nuk është çmim i lartë. Besoj që kemi marrë dritën e gjatë për të gjithë anëtarët të kuvendit. Rreth këtij propozimi, anëtarët e komitetit shprehën qëndrimet e tyre. Jemi pajtuar gjithë që me pas një model dhe njëti model pastaj mu zbatu për gjitha varrezat. Është e vërtet që nështë që është dosht kjo punë, thjesht prej filimit me fillu me inspektoriat, me organet tjera komunale që me tentu dhe thot me imponu me një farfor me zbatimin e regulorët së dhe ne këna aprovu si kove. Nuk ka ndodhë kja, mirë është nështë me fillu me regulu tash, dhe thot, për më smelon me një farfor me hek dorë prej zbatimit regulorët, ka mundësi dhe thot nëse format tjera që mund me gjithë komuna një pëjtën me pra është investimi fillimisht prej komunës që mu kriju një modele pasaj besoj që qytetarët kanë me zbatu. Domo pajtuna që domo dimenzionet me qenë të përcaktune, normal që përmbajtja nështë familjarët mujnë me shtu diqka, po të pak të në letjet guri do të të dimenzioneve cilin e kina aprovu edhe i formës që e kemi aprovu edhe gjithë tjerë njësaj. A janë qytetarët obligume pagu Bashkinë Islame për varrimet? Drejt për drejt. Nëse nuk e paguin, a pyet vetëm pak. Nëse nuk paguat antarësia, a pyet ky shërbim? Jo, se duhet me ditë se kanë njerë për lidhen, kemi pas raste shumë që nëse s'është pagu antarësia, procedura e varrimit kanë thonë që e bllokojnë. Monat mund të kërkosh për këtë arsye, sepse shërbimi varrimit po është çort. Kontraktu komuna shërbimin apo ka obligim e kryer. Mirë, ta kemi çortë qytetar ta dinë që nuk kanë kur fare obligimi përveç antarësisë nëse antarësia është vullnetare, por është nuk ka të bëjë me këtë. Po, nuk ka bëjë me këtë. Drejtoria e financave se Sebahat Ajeti Sadiku tregoi se planifikimi i buxhetit u realizua për 32%. Sa i përket periudhës janar-mars të vitit 2023, nga të hyrat gjithse janë inkasuar të hyrave thanake në vlerë prej 2.122.223,26 €. Vlera inkasuar në krahasim me vlerën inkasuar të vitit të 2022, do të ka një ngritje prej 55.89% nëse e krahasojmë periudhën e njëjtë vjetore. Ndërkaq, realizim të planit buxhetor krahasuar me realizim, kemi realizim të planit prej 32.97%. Vlera inkasuar në total është në kufit e planifikimit, duhet të theksojmë që tatimi në prun vlera e inkasimit është më ulët, kjo për shkak që tani më dihet se është bërë ndryshimi i faturës, është vonuar shpërndarja e tyre dhe jemi në pritje të plotësim ndryshimit të ligjit tatimit në prun nëse do të falen nga 100 euro për qytetar apo jo dhe kemi pasur do të thotë një hezitim nga ata. Të gjitha pikat kaluan për miratim në seancën e kuvendit.